Mirë, ishim me Eldin nga Taxi Lux Albanin, dit shumë pozitive se përket lëvizjes që qarkullimit të mjeteve, Eldin dhe kështu se po më duket fare edhe si një dit e shtunë. Mirë, nisim në këto momente komunikimin së bashku, atë se çfarë diskutoni me bëra me dije që në hyrjet programit, pra dhe në momentin kur po shpletoja gazetat, pra shtypin e ditës, dje një diskutim, një vendim, dhe më pas solli reagime dhe diskutim, ishte ai presidentit të Republikës, zotit Bajram Begaj, i cili dekretoi, i dha okejn, le themi, e miratoi, nuk e ktheu për rishqyrtim, ligjin për komisionet hetimore. Të kuptojmë diçka që komisionet hetimore, ngritja e tyre, është bërë moll sherri mes opozitës dhe majorancës në kuvend. Dhe në këtë situat, majoranca ndryshoi ligjin e votoi vetëm me votët e saj në këtë situat kaosi, ku komisionet hetimore, le themi, vështirësohet pa ngritje tyre, ngrihen vetëm për çështje konkrete dhe nëse ka, le themi, indicje të faktuara. Madje opozita kishte kërkuar që presidentit mos e dekretonte, presidenti dekretoi, solli reagimin e Gazmend Bardhit, Lulzim Bashës, kryeministri Edi Rama po ashtu në një farë mënyre reagoi edhe në lidhje me këtë vendim të presidentit dhe ky ishte i gjithë zhvillimi. Ne ju pyesim konkretisht, presidenti i Republikës, pra zoti Bajram Begaj, e dekreton ligjin për komisionet hetimore, ne ju pyesim si e vlersoni, themi, këtë vendim të tij. 70 vota janë deri në këto momente, gati 73% atyre që kanë votuar e vlerësojnë si drejt, pra thonë që presidenti ka bërë mirë që ka dekretuar këtë ligj për komisionet hetimore, ku e theksova që komisionet hetimore në përmjet këti ligji ngrihen vetëm për çështjet caktuara, nëse ka dhe disa indicje që të bazohen në një farë mënyre në fakte, jo me një kërkesë të një numrit caktuar deputetëve të opozitës. 14.3% e vlerësojnë si të gabuar dhe rreth 13% kanë zgjedhur alternativën nuk e di. Vjonit votoni në sondazh.tv në studio, më njëherë marrim telefonatën e parë për mëngjesin e sotë. Murdoroni, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mund të diskutojmë edhe për çështje problematike të ndryshme, patjetër, por në lidhje me këtë temë, me këtë diskutim, patjetër që mund të diskutojmë në tërësi edhe në lidhje me rolin e presidentit të Republikës. Përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje i dashur. Si jeni mirë? Ju dëgjoj me vëmendje. Më dëgjon? Përshëndetje. As më thua, çfarë do bëj presidenti dhe opozita, ajo Partia Socialiste, në një kohë kur, që kur ka dalur non grata, ai katit katërt, atë ku delte balkoni, atje çfarë do të bëj, ta, do të alën shtetin në mëshirën e atyre, apo do të vazhdoj, presidenti po bën punën e tia, qeveria po bën punën e vetë, ata le të bëjnë punën e gjades, atë rrugë kanë zgjidhur. Si do të ngele peng shtetin i këtire njëzve të pa përgjeshëm, pranaj presidenti ka bërë një veprim shumë të mëndur dhe ta mëmë shqiptarizm, babaj i kohet. Okay, shiko, ne këto e kemi diskutuar, por pyetja tjetër është kjo. Ju, për shembull, jeni dakord me këtë ligj për komisionet hetimore të kaluar vetëm me votën e majorancës dhe që në tërësi e vështirëson pak ngritjen e komisioneve hetimore, sepse thotë vetëm për çështje të caktuara që të ketë edhe indicje të sakta të qarta dhe mpas mund ngrihen. Si e gjykoni ju këtë ligj, këtë ndryshim? Po mirë, Andi, do ishte shumë mirë që atje të kishte një marrëveshje, komisionet propozon pozita, propozon opozita, diskutojnë bëjnë. Mirë, po me këtë merët vesh tani, pozita, Partia Socialiste, me këtë drejkin të merët vesh, me këta shejtanët e gjadeve, këtu që janë të detiruar, të miratojnë dhe të propozojnë e të vazhdoj shteti. A di gjonë të tashizë që po bëhet 700 bura po rrinë që lidhe, kotë më kotë sepse nuk në rëngjishin këta. Po, ajo është një çështje që ne kemi diskutuar. Bura po rrinë burë. Po, ligji për amnistinë që do një 84 vota. Po nuk është kështu, mo Andi, nuk është kështu, dhe juve duhet të kishit trajtuar më përgjegjësi këtë, 700 burra. Ku do t'i gjinë votat këta të gjadeve këtu, këta 700 janë hasëm të Partisë Demokratike tani në këtë rast, me që po diskutojmë, sepse porin brëna në qeli kotë, kur i ka falë në shteti, kur i ka falë presidenti, i ka falë qeveria. Nuk duan të nxjerrën. Po vjen keq, unë nuk kam jelin burka, sot as mot, as që moti. Por nuk është e në logikshme.
E kuptoj. Po në tërësi, e fundit fare, të lutem, e fundit fare së bashku, rolin e presidentit e Republikës, si e vlerësoni? Është, le themi, ai i njanshëm, si që akuzon në opozita, apo është korrekt me punën si kryetar shteti? Edhe me atë që përfaqëson unitetin, apo i baras larguar nga palët politike? Ai po e luan rolin e tia që jep kushtetuta e Shqipërisë. Dakor. Dhe përmendimin tim, presidenti është në shinat e duhura. Dakor, faleminderit. Kështu që kujt nuk i pëlqen presidenti, s'ka rëndësi fare. Faleminderit, ju përshëndes për telefonatën edhe ditën mbarë. Mirëmëngjes, ju urdhëroni. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Ju lutem ulni pak zërin e televizorit. Mirëmëngjes, ulni pak zërin e televizorit. Ju lutem. Ami, përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Sa i përket aty asaj temës që ka aty për punën aty. Të presidentit aty plotësisht, plotësisht dakord. Mos shiko që të regulohen këto punë, kuptoni nga jo apo nga to. Ai ka personat e ti juridika di, që i njojnë të gjithë dhe kushtetutën e të gjithë. Dhe unë duke ndjekur që ka ta se jam e qik me grip, duke ndjekur që ka ta me kujdes atje, ku kare në një herë djahta për pëdeja, ta themi se ajo pëdes kemi kumbahemi tani, se kujti themi kujti alem, po që ata kam pranuar një disi, kur vjen puna për një disi të tyren, ata gjithmonë hidhen ke parti si ato shgaba dhe e grakshu që të mërthejnë së të qojme. Po bire njerë dakor të orburë. Po po bënë gjithë 90 ore me këto puna dërzi. Se e mi lafosure, kemi gjikuare shumë për zgjedhjet e për këte, për ata kemi shumë për të thënë. Edhe këta tani. Po mire alibia, së të bëj keqë për këta buri dhe. Unë alibën se kam dashur nuk e dua. Po ta them troq, nuk e dua. Për arsye se për punët e veta që ka bërë në një fshat ku kam qenë. Daja i tia. Ama, ai person, deri dje ka qenë pro tyre. Dhe e shkundërën për i krau këtia. Tani, na kanë dalë të tërë të kundër. Tashi, unë nëndoj të avejnë qik atë zonjën aty të kë... Ajo aty që ishte në televizionin tuaj, gjynëra bori dhe, për qa bërë shumë. Mdoj që dje zonjën naçka. Edhe për ty, e ndoj që, edhe me keqarje. Ama më bëri një koreshje të madhe dhe më nëzori në panë vetë vetë si një femër, që ta, unë jam vetë vetëja, dhe nuk jam në askujta që të shqitem dhe të dhijem. Edhe për këte mua më kalen një përshtypje të mira e grua. Me gjithë eshë me shkollë, eshë me norma, me të gjitha ku bëndje bëjo. Eshë edhe një poete që neve nuk kemi një respekt morali. Për bërë më kush eshë. Për nuk eshë njëri rrugë më. Ti vete ati edhe vuan ati e ti shkyë që ato të gjitha sukur i kam bënë vetën me gjakon e dyre e vërë dhe. Mirë, zëdre. U nuk e di se si ashtu e tëtë kjo punë. Dekord, faleminderit. E ty të faleminderit, qumë këbëndi apo e që na heqen a i siklet këshune me këto gjera, që flasim e i lafashuemi. Po do bëjmë një shtet apo e të mbaj me ato bërëdhë. Faleminderit, faleminderit për telefonatën, një mirë pritur në program, vjojmi në tjetër opinion, për si e vlerësoni, letemi atë vendim të presidentit të Republikës për të dekretuar, për të dhënë okejnë, ligjit për komisionet hetimore parlamentare. Mirë mëngjes, pra që ndryshua gjatë diku majt fundit apo dy majve të fundit e tjere tjere. Ju gjoj me kënajsi, më thuaj, mendimi juaj. Unë me vlerësoj qëndrim të drejtë të prezidentit. Êshtë, do më dhënë, je dakord, do të thot që je dakord edhe me këtë ligjin, ndryshimet në ligjin për komisionet hetimore që... Duhet ngrien vetëm për çështje të caktuara specifike që të ketë disa indicie dhe jo për le të themi çdo kërkesë. Disa të thënë diçka. Po. Juve që tërë jemi dëshmitarë të një parlamenti që në fillim fare
çfarë njerëz ishin. Doktora, profesora, dhe njerëz të ngritur. Dash nga njëra anë, dash nga anë tjetër. Tashi sot janë bërë, parlamenti është bërë një diçka e pështirë për mendimin tim, që janë njerëz të pa ndërgjeshëm dhe që nuk kanë pikë kulture. Prandaj, ata disa profesorë që ishin në Ritan Teka, ky Arber Imami e Aleksandr Meksi dhe kryetari partisë demokratike, prandaj të tërë janë disa janë eliminuar, disa janë zhdukur. Dhe prandaj, e qartë. Po yri në parlament sa Laro të Saliberis, sa Ande Pires, Saliberis, dhe po bëjnë që gjera që të pa ishme në parlament. Dekord. Andaj që mirë. Dhe që të ndryshohet parlamentit edhe i dhe popullit që të mos të votoj këta njerës që janë që bëjnë këto gjera. Dekord, faleminderit për telefonatën, ju përshëndes, marim tjetër mendim, mirë mëngjesi. Mirë se Andre. Përshëndetje. Përshëndetje. Këtë popull... Mendim juaj? Këtë popull që jashtë të qeverinë që dëtë. Ne sot ashtë të fillu nga aj president thash po ashtë një kukull e këti që e ka bërë Shqipërinë që rapë. Tashtë shohim dhe emisione të investative që dalin në për adje nga ju, vëbile nga ju. Shkojnë shvi e gjojnë ferra, gjojnë do dyrën qëtës, pra e apitit e vëdë vjetë me që sa presidenti, me këtë loj presidenti, në qatë presidenti, së patën patë flëjqin e vëdë a flëjqin, të është vëdë vjetë edhe ja rriti kë zëtëria që nuk dënë me të zdoja fjallë që e din ti se firma mëllë, po ata meritën me a fanë, po ja, unë kur pasha gjithë e misioni në për jugë, në për me të këllu një rotën aty, nuk u e gjithë një rivesh. Fera, vetën komet, mi kopull në Tiron, që ato jetu e të është gjithë tonë Shqipërin në përmet se kopulli, dhe sot e të nditën Shqipëria, lullëzën fera. Dakor. Lullëzën fera dhe ja ande. Ky popull këtë qeverisë, unë kërë me gjëjë dhe njërë së fullë, atë mija ja ka berë, mija ja ka berë, mija ja ka berë, për qësë ja ka berë që kemi 10 vjetë që jena pa opozitë. Për që ja bo një opozitë sot që drejtësia se një krimin. Edhe heti me parlamentare nuk e një krimin. Shko, t'ju bëj një pyetje, më thëmë po ja bëj ju se bashkë po komunikojmë në këto mende mund tjetë le temi për shdo opozitar. Tani, unë personalisht, se nuk duhet, nuk është asë qëndrim ma zgjë, por nuk e kuptoj këtë që thonë Rama shkatroj opozitën. Por zëtëri, ne jemi 2-3 njerës, dhe 1-3, 1-4, 1-6 nga ne, ne jemi mi shok vlezër, 2-3-4-5. 1-6 që është fare i panjorë për ne, rival jonë, kundërshtar jonë, në thonjëza, pa thonjëza, a i nga shkatroka ne, nga përqaka ne 3-4, edhe ne u bëgemi këshu fertele dhe imbi zëtëron. Tani, nëse ne jemi të fort, nuk përqajmi e tire tire, nëse ne me kemi mirë me një tjetin, si mund në përqajmi një ashtë në fare? Së unë këtë nuk e kuptoj. Mora këtë shumë të krasimor. Nuk është fare asë qëndrim asë gjë. Po tani, nëse unë me vëllajnë, shumë, shkoj mirë, kam shdo gjë, si mund vinë tjetër komëshia dhe përqaj mua me vëllajnë A ta këtej për më letë flasën, në mos më përzisë... Por shumë shkurë se do marrë telefonatat e tja. Ma bëne shumë, ashte përmine, dhe kështë. Kena pas një fjallë të vjetë, sa kene deshë, sa ke keshë. Ko i shilë, sa ke shtine me familin, sa ke që e ki vra, ki lonë gjallë. Ne, me datën 7 majtë majtë dhe 2007 majtë, Shqipëria e kondita ma zënë, që ose... 8 nënore, 10 nishtë, të promu partija ma gjakatore komuniste, 2007 a fut fika, por... Ju thoni që një nga vlezrit është traftar, i vlajt tjetër, edhe ka bashkullu me komëshion,
E thoni 17 majnë e 2017, se? Ok. Pa vralizu, tana pika që janë marrë në 4 orë, ta kemë special, në 17 majnë, 2017, nuk ka me ndërë 17, 17 ishte ajo. Mirë, faleminderit, ju përshëndes për telefonatën, po gjithsesi të kuptova dhe përgjigjen dhe dakord, po në tërsi, do më thënë, do është kjo që unë përmënda, besoj qëndron në le të themi në këmbë si teori. Që nëse dy njerëz janë shumë të fortë, shkojnë me njëri tjetrin, nuk tradhtojnë njëri tjetrin apo etj etj, atëherë nuk ka se si për çan një tret, një jashtëm. Mirëmëngjes. Ja, ju thoni që në këtë rast njëri është tradhtari për mund 17 maj, po. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, përshëndetje. Urdhëroni, mirëmëngjes. Unë vjoni të votoni në sondazh.tv në çdo moment. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, ju gjuaj me kënaqësi, mendimi juaj. Mirëmëngjes. Unë kam këtë mendim. Po, më thuaj. Përshëndetje. Ju gjuaj me vëmendje. Unë kam këtë mendim. Ai në hartë nuk ka si deputet. Nuk është deputet. Nuk i votuar nga populli. Në qoftë se flisni për Nart Ndokën, zotrim, nuk është deputet. Mikrofonat e një femne që ka flamur noka, po. Flamur noka, po. Dhe hedh për tokë. I ku është ai mikrofon? Që e tret në Nart Ndokën dhe shokët e tjerë të tij që majnë për krah. E dyta, kur një krah i tyre, një femën, shumë e nëruar, u foli dhe e ofendun në mënyrë matke mashtu, i thënë pse në tonë në shpinën e Partisë Demokratike. Ajo foli të drejten. Ti i përmenime, po jo shka pronë. Unë jam i menimit që Parlamentit du të gjerin ligje për ato që shkatrojnë, për atë i shdamtojnë. Dhe jam i menimit që gjithë ato që shkatrojnë pronën e mërtuar të apin gjithë para hetusis, para deri në largimin si deputet i Parlamentit Shqiptar. Okay. Mirë, zëdri. Faleminderit për telefonatën, për shëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, ju urdhëroni. Uroj një ditë mirë, Amir. Përshëndetje, edhe unë uroj një ditë mbarë. E ju dëgjoj me kënaqësi. Më ke bërë një pyetje atje për ata dy vëllezër tekstore. Unë nuk do ta përkthej, edhe jam dy kundërshtar politik. Apo jo? Do të them edhe Rama fitues. Ka gjetjes. Bravo i qoftë të fitues. Jo, unë e mora të shëmbull që thonë shkatroj opozitën e tjere tjere. Po mirë, e mora thjesht... E shkatroj. Arrit i qëllimin e tia. Po që rivali... kjo është ideja pra, që rivali kundërshtari, atë ka detyrë që të mundi rivalin kundërshtari në i farë mënyre. Po pra, unë si kuptoj këta, qa diskutoj këta më. Po pra, kjo ishte ideja që unë shpjegova, jo thjesht për rastin konkret, po në tërsi. Më thënë... Po pra, në tërsi flasim, në tërsi. Për shëmbull. Për shëmbull, të gjenë duat lartë, të nëroj lider, të marin masa për vete tyre, të mosu masin më. Kjo është, unë si kuptoj, si ju se fikojnë me këte që na mundi e dirama. Mirë e lëbëri, i mundi, bravo i qëtë. Ava, politikisht, pasim gjithë. Këj vendimi presidentit, edhe ajo diskutimi ditës djeshme? Andi, qëjo, këta janë të përgëdhelur, qëjo, këta janë sa detaje, unë nuk ati, presidentit se besoj të bëj, këj njeri, unë kam një respekt të veçan, se besoj të bëj gabine antikushtetuse. Se besoj, për këtë loj njeri, për i liri mund të aprisja të i liri, sepse ishte tifoz politika i, a i anonde një kra. Ndërsa për këtë nuk mund të them, asgjë dhe them për të vajtë punët marë dhe komisionet kanë një logik, rjetësëpëri logike, përse kryohen, kur kryohen dhe ka disa gjera. Dhe detyrimi që do të bëhen me miratimin e dyja palen, për mua. Figura e presidentit është i pa anshëm, është
I baras mua, larguara për tjeritir, si e shikon? Unë ta thash, ani dhe në komentimet, shikoj dhe disa analizë. Shikoj dhe disa analizë, si individ nuk e njojmë, më kuptone, shikoj këtu. Po fjalët janë të mira dhe shikojmë që nuk është emocional, është i qetë, është i shtruar dhe ato që bën i bën e mban përgjegjësi për ato, për ato që bën. Mirë, faleminderit. Mira. Faleminderit, ju juftova të ndjekim në këto momente, letemi duke ndërprer dhe rrjedhën normale të telefonatave dhe të komunikimeve së bashku, për një arsye shumë të tjerë, sepse zoti Vat Bregut, ata që mbajnë mend, javën e kaluar përpara disa ditësh, ka telefonuar, ka shprehur shqetësimin e tij në lidhje me procesin e rindërtimit dhe ne kemi vendosur përmjet kolegut Elvis Sila, të cilin pra e përshëndes dhe falenderoj për punën e bërë, që të shkojmë në Torovic pranë familjes së Vat Bregut dhe të shohim me të vërtetë kushtet e situatën që ka ai. Gjithçka kuptohet shumë qartë në atë material dhe ne në program kemi marrë shumë telefonata dhe shqetësime procesin e rindërtimit. Absolutisht që ajo që ne në takon është që të bëjmë këtë, që të marrim denoncimet në këtë program, që t'i ndjekim siç bëm edhe në këtë rast dhe tash më thirë edhe apeli jon, patjetër shkon për institucionet që të veprojnë, sepse edhe në fund materialit e kuptohet për se si është procedura, kanë merrin bonus qiraje, bashkia pret fonde nga ministria që po evonon le të themi gjithçka të paktën për momentin, kështu që kjo është situata. Shpresoj shumë që edhe zoti Vat të jetojë le të themi të ecë procesi i ndërtimit dhe të jetojë në kushte absolutisht shumë më të mira se ai, sepse me të vërtet i pat se në ç'kushte jetoni, plus që edhe familjarët janë larguar nga vend se nuk mund rinë dot aq shumë vetëm në atë kasolle. Por ky ishte shqetësimi i zotit Vat, pra që telefonoi në program pak ditë më parë dhe ju sollëm përmjet kolegut Elvis Hila situatën e tij. Mirë, kemi besoj kohë shumë shkurtimisht për një komunikim edhe më pas në pak reklama dhe besojmë pjesën tjetër edhe telefonatave mund të diskutojmë edhe këtë çështje. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, ju përshëndes edhe unë, ju dëgjoj. Çatën e ditës. Presidenti Be... Po, për këtë po diskutojmë. Më thuaj, besoj e kuptuat. Po, presidenti ka zbatu kushtetutën, besoj, që s'ka dalja shtu kushtetutën. Gjoni. Ju dëgjoj. Am dëgjon. Ju dëgjoj pa tjetër, mund të flisni. Kurse, vetëm, më s'kaloj atë shpet, se mu kjo puna e lutra aqë, kësa sa i zoj një gruë, që shku një i bon presion, e i bon rëbezale, si ka familje, ka fmi, edhe fmija, kur shem mama me vetë, ashtu, në të vëgjënje, si stengohet kjo? Edhe të kaloj atë letë, këtë ju, nuk e kuptoj fare. Jo, sa një trauma, jo, trauma. Në vijmë të mendimit tuaj, thjeshtë unë japë si informacion, që është kërkuar për jashtimi i Flamur Nokës dhe Gazmend Bardhit, dhe me ndryshimet në këtë ligjin, apo regulorën më sakt, për përjashtimet, mund përjashtojnë dherin 2 muaj, po mbetet çfarë vendimi do të merret, mbetet për të parë. Ma amenja që nuk mjafton kjo, vetëm një priashtim, sa do nuk e kanë problem, se dva këtë ba, këto e kanë beshtë rogën 500 euro, jo rogën 4.000 euro. Shiko, nëse... E këtu do dhe në shkerit. Nëse priashtohen për 2 muaj, e thonë 2 paga, gati 8 milion lek të vjetra. Nëse priashtohen. Po, po, me va urë rogën 500 euro, ato shkojnë gjithë në parlament e në cilën si njërës. Sa urit roga, rritën nga menja. Dakord. Faleminderit. Me pare të poplit, me taksat të poplit, që poplit pala ka buktane. Faleminderit për telefonatën, shkudëm minutët që durojnë fakt për i zvërtetët, i miratuar vetëm me votat e mazhorancës, gjatë muajt kaluar, ku në një farë mënyre vështirëson ngritin e komisioneve dimore, përsa këto një komisione dhe more ngrien për qështje konkrete, ku kete disa indicje, le themi po konkrete apo fakte, ne ju pyesim si e vlerësoni, opozita e ka kundërshtuar, ne themi edhe këtë vendim presidentit Begaj në një farë mënyre duke le të themi edhe sulmuar se ka legjitimuar një akt antikonstitues sipas tyre, ka reaguar kryeministri që në një farë mënyre
e ka mbrojtur edhe figurën e presidentit të Republikës. Okay, kemi më shumë vota në fakt në sondazh pikë të, po thjesht ka një problematik të vogël që në ekran kemi 70, por mund votoni në sondazh pikë të dhe ka më shumë vota. Patjetër, sondazhi mbetet i hapur, po si përqindet e 73% e vlerësojnë si drejt këtë vendin presidentit të Republikës. Mirë mëngjes, përshëndetje. Ja kemi një tjetër opinion në studio. Përshëndetje. Të shfrytëzojmë kohën që kemi në dispozicion deri rreth orës 9. Mirë mëngjes. Përshëndetje. Po, mirë mëngjes, përshëndetje. Dhe thonë më shumë që madhe telefonin. Pa tjetër, shkurtimisht ju dëgjoj. Që, e shkatrova telefonin krejtë. Jo, shkurtimisht burë, ta shne shkurt kemë edhe jetën. Shkurt që edhe me fonit gjitha ma burë, pa zotën. Pse e shkatrove, më? Pra, e shkatrova telefonin të ira, i shimë mjerë një zhjitë, atë jenë të regjia i ujë, se hapë kërku shë telefonin. Më një të hapën, po se ka shumë telefonat, më kemi disa linje të në. O, Andi, o, më thuaj, më thuaj. Ashtë kom shua, kom, ashtë kom e fëndu, kom, por amo, ajë që më fëndu, mua, o fëndoj. Amo, amo, për qaj të ako politikë, shumë kom folo aktualitetin që kemi 30 vjetë në Shqipëri, 33 vjetë e kemi aktualitetin, këtë aktualitetin në Shqipëri. O, mora botat, o, e humbet, këti, o, vodha, u paket i vodhe, shumë t'i vrave, pak u vrave, shumë brylet me njën i tjetin, e nam pik halët, e kemi kaluar në depresion. Të lutem. Ashtë me fol me shok më rrug, nuk dim, sepse kemi kaluar nga halët e problemin depresion, sepse këtu nuk është. Shqipëria ka 33 vite, si është tu, si tu, ba, pa, që banë pyrë. Si ku me fëtu, të lutem, zëtri. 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 Të lutem, të kuptova. Tani, pak shkurt nëse ke diçka për temën e ditës. Si e vlerëson rolin e presidentit? Po pra, po shkurt që të marrin dhe telefonata tjera, më në di që ke, po. Rolin e presidentit dhe këtë ligjin për... Fëm të qitha që akom në gjuhëm të lizorin fakte edhe nga jeta. S'po më lasë, ma të flasë, a imaginoj. Më thuaj. Po shajta ka të emë zdiq. Po shajta ka të emë zdiq. Po. Presidenti. I shuat presidenti Republikës, po e nuk o presidenti Republikës, së në zhjelë, nga i pakis njësish, me 71 vota, po të ashtë një qërë për presidenti Republikës, o shtaj, hajde i paska në dhe vota të ashtë një kanë zhjelë, pa mo, aj nuk o presidenti, aj për mua punën më të mirë që do kështë se boj, për të këmëzhojnë që minë punë dërti, bojnë dërti, më si bojnë, së është interesi politikanëve, e këtë në horëve që është ka thrurë Shqipërinë, fritën e falën e diskriminuën, në një kohë që pesa dërmu që Shqipërë jonë për shpia, pa thrurën ku me bërë shpinë, edhe s'kanë me shëmë e bërë shpinë. Disa tje jonë pa bukë se ju ka e kërëzim, e ju ka dhënë bërë, e afirmiteti tyre, njëzët tyre, shumë e tyre, e pjesët tje dhe shumë në qimën. Pra, kë njëri, kë presidenti, për më nimin tim, për më nimin tim mëndi, presidenti mëndi njërë do kështë e bërë, dhe bo me mo të gjitha masët e më shpërzuar gjitha kompetenzat në shenëshur vetën president i Republikës. Nga doktor shpitalit u sëra ka shkua që presidentën ku shkoj, po ne shpërda parlamentin e me bo zjerën, me ndryshu kushtetutën, se me këtë kushtetut, shqiptari i drejt në vojnë ton jetën. Unë e ti, shqiptarit i drejt që janë bukë me djesën ton në vojnë gjithë jetën dhe këtë kushtetut, që janë bukë në moshu gaboshë në... Në mëndët e tërë. Po, mirë, faleminderit. Të lutem, të përshëndes për telefonatën, po të marim dhe një tjetër opinion. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjes, përshëndetje. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Mirë mëngjesi. Ju dëgjoj? Ja, për temën. Po. Pa, dëshirej të aboni si më konë e komunizmit votojnë i 99%, 100%, 110%, për që është për komisionet dunë në hepu gjithë, ju ja fut një 72% ka drejtë rambat, nuk ka drejtë ati ka opositët, kërkoj lëgari, sa të herë hepë për para shteti, jo kështu që ku, ju kap një, i duke si jetë një në katë kundërt. Po? Alo? Ju të gjoj, keni di qka... Am di qa? Të gjoj shumë mirë, keni di qka tjetër? Pa, qa di qka tjetër se në mojnë shpirtin,
Në bojnë shpjërbin, faktën, faktën, gjërën më minimale opozita t'i kontroloj. Ju jeni dhe kërë t'i kontroloj, s'jeni dhe kërë. Që ta du me ditë se jeni shumë qeveritarë. Një kësë që do t'i një opozitarë. Ju si, jo, jo, vetëm ju, po gjithë media. Okej, okay. Mirë, dakord, faleminderit. Të përshëndes për telefonatën. Nuk e di vetëm me dy fjalë, themi po i përgjigjem zotërisë se s'duhet të harxoj kohë, absolutisht që gjë e parë që do të bëj dikush është të jetë opozitar në çdo aspekt dhe për çfarë do. Por ne po ju pyesim në qoftë se më ke dëgjuar më po e shpjegoj thelbin që ka ndryshimin e ligjit për komisionet imore. Ndërsa sa i përket sondazhit, deri më tani me sa e pash, sepse kishte problematikë të vogël dhe tashmë është okay, ka tek 200 vota dhe 75% vlerësonin vendimin e presidentit Begaj për dekretuar këtë ligj si të drejtë. Kjo është mënyra se si kanë votuar 200 persona, që ne, unë dhe askush tjetër, sistemi nuk e di kush janë, cilët janë, nga janë demokratë, janë socialistë e tjerë tjerë. Kushdo në sondazh.tv mund të votoj dhe rezultatin pas del vetë. Nuk kemi ne as gjendor, as duam të kemi. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Pak zërin e televizorit, ju lutem. Po. Mua më vjen mirë se do të thotë që e ke ndjekur programin edhe me vëmendje, por në momentin që unë ju drejtohem, pra që kapni linjën e telefonit, kjo s'është vetëm për ju, po edhe për gjithë tjerët, uleni zërin edhe komunikojmë nëpërmjet telefonit. Unë kam ulur këtë. Po, jemi në rregull, ju dëgjojmë me kënaqësi, jemi në rregull. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Tash për sa e përket temës ditë, dy gjëra do të diskutojmë. Po, patjetër. Presidenti të këtë në ligjin për komisionet të mërë, mihe ka bërë. I ku koha raketave ruse, tankseve ruse, malit me gropa e, i ku koha kur gjuën të nga presidenta me topa me uj presidenti. Ja ka bërë mirë, ja ka bërë jërë zakonisht mirë. Dishka tjetër t'i shonë. Pa tjetër. Nuk di atë gjohë më në tje po. Gjoni, po e gjyë shumë mirë, flisni. Turpi me mavë që kam parë pa dje, ka qenë i dy kalekësve të Sali Berishës, kunat dy grave të ndëruara, shumë të ndëruara, një shkrimtare të shkëllqyre, një grua mërkullushme, që çdo herë që ka folur në parlament, që shumë herë ka folë parlament, ka folë jashtë zakonisht mirët, dhe ku shëf duish të dalur nga pëllëj, duish të dalur nga pëllëj. Pa e tiketime, po... Mirë, ata duhet tiketuemë, po ata tiketuemë, po ata shdukun, ata të fliqin, mirë, me falë, ata të fliqin, ata dojnë të njerën të shkatrojnë komplet, e kuptëm që qarë venë ata. Kush me dalë ma në sy... Akor, qdo, zotrim, me që dollet për diskutim, sot mblidhet sekretariati etikës edhe është kërkuar përjashtimi i nokës e bardit. Maksimali është 2 muaj. Duhet përjashtohen, sa duhet përjashtohen? Po ta duhet përjashtohen, jetë përjashtohen, po mështë të shofim më pare. A ke përjashtohen? Dakor. Mështë të shofim një pare më aty, mërën mënë më kush na... E kuptën mërë kush këtë kemi në parlament, po. Dekor, mirë. A i ka zbarri, dhe gjova di shkatë bukur, është bërë sigur bicikleta me qëra, herë ka lajë këndej, herë ka lajë këndej, e tu i vëbos. Edhe këshëvejnë një ka zbarri, më së të manjë satë në rritë të kuqë më bukë. Mirë. Më së manjë satë në rritë të kuqë. Së hatë, orë. E quen pasaj tjetër gjë. Jo, dakord, faleminderit për telefonatën. Për shëndetje. Jecim në tjetër komunikim. Në sondazh.tv votoni në çdo moment ose duke lexuar faqen e zyrtare në internet shqiptare.com mund të lexoni çfarë do lloj informacioni që ju intereson e gjeni dhe sondazhin shumë kollaj më pas. Për shëndetje. Ullën i pak zërin e televizorit, ju lutem, unë këtu jam ju të gjëjmë e vëmëndje, po ullën i pak zërin e televizorit. Përshëndetje, me Andin flasë. Po, me Andin një drejtë për drejtë në studio. Përshëndetje për emisionin,
edhe sa për temën i kap çdo mëngjes. Edhe sa për temën që për presidentin e Republikës. Po. Se neve nuk jemi të kushtetutës, po ai është i kushtetutës, se ne nuk dim për kushtetutë. Presidenti i di ka të gjithrinjve. Edhe, do më thëmë, ka edhe jurist në me mendja atje në presidenta i? Pa tjetër. Po, po opozitës nuk janë opozitarë, vendi ka për opozitë, po jo për të loj opozite. Ta janë shkatërimtarë. Nuk popullë të gjenena. Ne veduam edhe pozitë, edhe opozitë. Po si ka mundësi, ore, nuk lejojnë parlamentin të bëjnë ligjet, të bëjnë të përbashkët, të kundërshtojnë, të marvesh popullin. Qa sotaj, apo mëson me i lirmetën ata që thosh miri kosaret e miri kyshqirë, miri spatat, u thosh njerëzve. Presidenti, atë president duon ata. Nuk duon të lojnë presidenti ata të keqinena. Se nuk thonë ata, po thonë, Sali Berisha e lider historik. Qa lider historik? E është lider historik, fërtetaj. Berin e 7-ën shoj dynjan. I pruri tanget, kthejna jugun a neve, vini tanget. Zonjë, sa e knaqër jeni me mazhorancën? Da një diskutimë më bëtë shumë aspekte, po me dy fjalë, nëse me thua. Në dhe gjo, zdo mara mazhorancë ka ato të mirat e të kësijat e veta, po si ajo mazhorancës a liberisës nuk kesh, ka dhe që plos, se ne jemi dy pensionista dhe marim 300.000 lek të dy, nuk në dalin. Po bra. Në dalin për i lache. Po. Ka dhe që mangësira. Po qa do bëjë mazhoranca në këtë kohë që ata bëjë zhurëm? Mos të punoj. Se nuk e gjenë ju në përbashkët ata, po thonë ne s'kame. Po nuk ka turpë më i masë, ore. Mirë, zonjë. Turpë më i masë. Që unë nuk e njohë këshu në ekran një atë dhe flutra aqëkën. Nuk me zdukur në një grua, do me thënë egoiste, në një grua që të fyë njëzit, po eshe regull. Po nuk u vjen zora, tyre kanë gratare, kanë motra, kanë familje, kanë nenata. Mirë, zonjë. Që e pa e gjithë publiku, e pa e gjithë bota. Qa parlament e eshë që? Mirë. Për mendimin tim që nuk eshë parlament. Po unë këtë e gjithë pa e dhe... edhe mazhorancën, për mendimin tim ta kishte shpërber këtë parlament. Okej, faleminderit. Të lutem, se dëgjova në vëmendje, po të lutem që të marrim edhe të tjera telefonate, me që jemi edhe në, po e themi minutat, batutat e fundit, e thënë në këtë mënyrë. Për shëndetje. Andi. Mirë mëngjes. Andi, mirë mëngjes. Përshëndetje, si jeni, ditë e fundjavë të mbarë, juroj, si keni kaluar. Mirë, faleminderit ju, mirë keni qenë. Mirë, në përgjithësi mirë. Po mirë, andi këta vetë dhe Sali Berishën me rengëtëm. O, shko, unë dua mendimin tënë, të lutëm. 12 vjetë. Të lutëm, mendimin tënë. 12 vjetë Sali Berisha nuk është një qeveri. Se cili ka, shko. Si nuk flasin për shumë, ujetin dore ti. Këta zonja dhe zotrinë, këta zonja dhe zotrinë që ju po ju drejtoni, ata nuk janë këtu që të përgjigjen, e si janë gjithë, po flasun e mërë tyre. Ata mund tonë që edhe kjo zonja si mërë... Po e të gjoni, mëse me e me të flasin prallet e tyre. Të lutem. Se nuk të i përmbajnë ata të agmenti që ndzori si atë familje, në amin më falë. Të lutem. Edhe ta mund tonë që pëse kjo zonja mërët vetët me ramën. Ju të gjoj? Po s'po mere me ramën, u mere me aktualitetin, ti nëzori një fragment parës atëra pa televizori, nuk u vuat dhe familia në qadrë, pa këtë gjova. Janë 3500 familje që janë akoma në qadrë. Po, atëra pa televizori. Janë 3500 familje që janë akoma në për qadra. Janë gjithë ato familje që kanë 11 muaj nuk më këmarin bonus në e që rast. Këto të përmbajnë, ore, realiteti të përmbajnë. Në del Kre bashkjaku nga krenojt ka mërka që shkolla. Po qa shkolla ka bëraj? Kush vetën këto shkolla? Shkollat janë me nga pesën zënës a nga krenojt për shkollat. Po le të bishpia atore që të strehojnë të familjet. Po mja më qa dhe në këshu të flasim për alet e tyret, s'ka rrug. Nuk ka rrug, nuk ka shëndetësi, s'ka ilacet, të mira të këtë koshë janë të shtrejnëta. Jam pa buk. Ta pensionisat edhe 50.000 lek të marin, këte janë të knaqër, vetëm troj dirama, thonë duar trokasi. Po e mu se janë të knaqër. Duhet të në opozitar, duhet të në opozitar. E dëgjove dhe zonjën, tani është ti dhe gjë mënyrën, se si reagonë, si repronë. Po të themoni, dëgjove dhe kur i merë të gazetari ati,
Gjo, kur i me të gazetar, gjendë me edi ramën, venin tifa. Ama në andi si kur si dimneve. Mirë pra ja, ju të opozitës, ju të opozitës. Ma kalen babaj dhe nena, thë është e njera. Zonjë. Të votoj e dira hame gjenë në beke dhe pa bëni pra, qdo të bëni, të lutem, qdo të bëni ju të opozitës që të qeverisni edhe që të qoni pensionin 1 milion lek. Se aje për qavi partin bashkë me lullë bashkën. Jo, jo, se ndenjim 3 muaj në qadrën, eve edhe për, ja, për qafoshe dhe shtëngoshe me pra, edhe për qafoshe dhe me balën. Po pra, po, dakord. E si mund të duham në atë? Edhe Alibejt i vitup, kjo rjetë në i familje, persekutuar edhe bashkojt me lullë bashën. Ma ka i dhe gjatëshka. Shfar do të bënë ju? Si bashkojnë në shumicës? Kushe shumicës? Ka që më thotë, të më thonë këta, folësit. Të lutëm. Si bashkojnë shumicës, bashkojt partia demokratika. Të lutëm. Shfar do të bëjë opozita? Opozita e gjitha me gjitha. Që të kthehet pushtet dhe i shala pastaj ta bëjë pensionin 100.000 lek, pra 1 milion lek. Shfar do të bëni? Po të bashkohet pa pse se bërë për. Për vite e rrisë se doktor Berisha pensionin, për vite e dim shumineve, për vite e rrisë. Jo, jo. Edhe tyre ju kërë vitë e indekcion nga 1.6%. Po të bashkohet, këtë bëthiri unë, të bashkohet opozita me shumicën, kaqë. Okej. Të bashkohet. Mirë, faleminderit për telefonatën, përshëndetje. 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 Mirë më ngjas. Mund të jemi dhe koni kemi fundit. Mirë më ngjesë, apam. A, të respekt. Këta flasin, të tërë meren me Berishën. Kjo meret një avasve të meramen. Tani, presidenti Republikës ka zbatuar kushtetutën e Shqipërisë. Dhe asë gjithë tjetër. Presidenti ka grupin e juristëve, e pata arsyshme, e studioj dhe në fund e dekretoj. Atëresh, asë gjithë keqe s'kam. Po këta duan president Salinë, duan Ilir Metën, që me kobur, me çfurqe, me kosa, me drapri, me topa, me mali me gropa. Se nuk u mësua këta. Nuk u morën a njerë ato çfurqe e gjëra, kështu të gjonë. Pritëm, s'doli njeri me kështu me... Po, firin, po s'doli se e din kush është Ilir Meta, se Ilir Meta në një dëpërtin që është, edhe nuk shkon më te për a i loj. Okay. Njeri ju me atloj partije që ka kryuat. Mirë, diçka për da mbyllur se jam në limitet e kohës. Tashi, pam atë zotin Barri, që nuk e dim ka blen e mjekër, me një orë, 3.500 euro. Ky i vafri i... Që, nuk e dim, këta me mull nukën me atë... Pashtrimin e parave të pisa, se edhe mu loka, të shqitë tërë këta janë qirakët ose kamikazët e saliut. Dakord. Mirë. Falem derit, se me të vërtet në limita, vjonit vëdhoni në sondajsh pik.tv, si e vlerësoni vendimin e presidenti Republikës për dekretuar, për gjithën okej, ligjit për komisionet e imore, mollë shëri, opozita e ka kundështuar e tjere tjerë. Ne mërë në fund programit që të biditës dhe ju përmëgjesin e kësaj të premteje, pa publicitet, vjonit me rezit djeli juro i shikim të këndëshëm.